I think this is a very good win for continuity of Slovenia. Yes, it's Educata. I like so much this match, especially in the first half. But also in the second half, how we fight with 10 players, how we played against the ball in generally against Partizani. It was a hard fought win today, but we deserved, I think, these 3 points. Gjithashtu në pjesën e dytë ishte një ndeshje më së luftuar, kur edhe kur ishim me 10 lojtarë kundrejt një Partizani, i cili luan një futboll të mirë. Ishte një fitore, ishte fitore shumë e luftuar dhe unë jam më së kënaqur dhe më së i lumtur për këtë gjë. Sa e vështirë ishte të luanit me 10 lojtarë kundrejt Partizanit, duke qenë se dhe mund të kundërshtari mund të merrte një barazim. How difficult was it to win this game against Partizani also with 10 players because they could also get a tie from this match? First of all, I think two teams joined today Laura Borici with a good positive trend from the last weeks. Mendoj se ditën e sotme erdhën dy ekipe të cilat kishin një vazhdim dhimbësi rezultatësh, kanë zbritur sot në Laura Borici, pra qoftë Vllaznia qoftë Partizani. Because in generally I think both teams has the same quality. Sepse mendoj se në përgjithësi të dy ekipet kanë të njëjtat cilësi. And you must work in details to win this match, and I think from the beginning we've been very hungry, and we showed all Shkodra, all spectators that we want to win this match today. Duhet punonim në detaje për ta fituar këtë ndeshje dhe mendoj se sot i kemi treguar të gjithë Shkodrës edhe të gjithë Shqipërisë që ne meritonim ta fitonim këtë takim. Vetëm 7 pikë larg kreu tashmë, a e konsideroni Vllaznin kandidatë kryesor për titullin kampion? Only 7 points away from the first place. Do you consider Vllaznia to be the strong contender for to win the championship? Of course, we were the first contender from the first two teams in the top. And we know that it's a long run from last season. It's not decisive how you play in the beginning. Of course, when you when you have mistaken some points in the past, you don't get it back, and that's why we must be very concentrated in our games. When you want to attack the top places, then you must win like today. Normalisht janë edhe ekipet që janë përpara nesh, në dy vendet para nesh. Megjithatë, ne sezoni kaluar ka treguar që ndeshja se si fillohet kampionati në fillim, ndoshta nuk ka aq rëndësi, pra do të treguohet që të ketë edhe vazhdimsi. Nëse ne jemi të përqendruar dhe luajmë siç kemi bërë sot, mendoj se do të bëjmë mjaft mirë dhe do të ecim shumë përpara. Dy ndeshje me 10 lojtarë. Po. Do të jemi pa karakter shumë. Do të përgjigjemi fizikisht. Two matches with 10 players and Vllaznia showed they have... Koha për mërkatë. Në nimi jemë si tifot, si gazetarë dhe si menagjem në buhej. Pa, pa. Ka nevoj me hi mërkatë se kena dhe rëzjevët më mëtë njëse ekipi parë. Vllaznia showed a lot of character today, playing... This is the second match in a row with 10 players. Maybe also the January transfer market is coming, but he thinks that we should not take any player because also our reserves can do very good and we have a lot of good players. Pa, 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 pa. Po. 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 Po.